Puna në mal e në fush është e pa imaginueshme pa traktor. Mirë po, ky mjet bujqësor po del të jetë gogja i rrezikshëm. Një rahovecas me inicialit IPD tani gjendet në mjekim intensiv nga lëndimet që mori kur u aksidentua me traktor. 62 vjeçari raportohet se ishte rrokullisur me mjetin e punës në fshatin Celin të Rahovecit të Djelën. Pas një gjakderdhje në regionin e kokës, pastaj ka thymje të koskave të fytyrës, ka thymje të brinjive dhe të dyanët dhe ndrydhje të mushkëris. Djeu raportuan në polici edhe dy raste të tjera të aksidentit me traktor. Një vajzë nga Vushtria ishte lënduar derisa ishte në rimorkjën e mjetit, ndërsa dy burra në Skënderaj u aksidentuan në pyll. Shpeshtimi i rasteve sipas ekspertit të komunikacionit Nol Dedaj e ka një arsye. Këto mjete shumë i përdorin harat, fushat edhe malet, që do thotë se i përdorin disa rrugë të cilat i karakterizojmë si rrugë të rrezikshme. Ky thotë se ndikim ka edhe mjeti që vozitet, si dhe një hurit e drejtuesit për vendin ku do ta drejtoj traktorin. Dedaj tregon se sipas statistikave të paktën 3 persona vdesin në vet nga aksidentet me traktor.